Sot që flasim bashk, de facto përfitojnë mbi 700 të dënuar. Dhe unë nuk kam asim, do me me këta që janë qytetarë të zakonshëm. Që janë pak, thua. Jo, nuk janë pak, po me këta unë mendoj që këtu është humanizëm për kategoritë të caktuara veprash. Është duhet shoqëria ta bëjë në momentet të caktuara. Unë gjithë problemin e kam me ata që me drejtorët. Me ata që vjedhin para publike e kam. Ata do të thonë këtë. Me ata kam. Shah, këta djemë që kanë nga dy cigare shashe këto historirat. Ta jo ata nuk përfitojnë. E di unë atë. Shumë u atë. Nga amnistia nuk përfitojnë. Kush nuk përfiton që duhet të përfitonte. Po t'jap një vepër. Mi po t'jap vetëm një. Një. Ata që kanë prerë dru, frutor dhe pemë dekorative nuk përfitojnë. Kanë qenë dekorative. Vetëm ulet dënimi, por nuk përfitojnë 4 vjeçarin e amnistisë. Këta janë shumë të rrezikshëm. Edhe protestuesit që kanë kundështuar policinë bashkëpunim. Kush nuk përfiton që duhet përfitonte? Protestuesit që kanë kundështuar forcat e rendit në bashkëpunim. Kush nuk përfiton që duhet përfitonte? Të gjithë 283 prodhim shitje narkotike në formën e mbajtjes, sepse kemi shumë raste që nuk është vërtetuar shitja, por është vetëm në formën e mbajtjes, duhet përfitonin që s'kan përfituar. Nuk përfitojmë. 283 njerëz do të ishte totalisht. Çfarë do të thotë? 283 njerëz është ky që thot Bledi. Jo vetëm mbajtje, po edhe shitje, çfarë do të thotë? Po nuk mund ta bën 3-4 cigare ashtu se kam për 3-4 cigare ashtu po bëhet gjithë kjo amnisti. Dhe po bëhen marrëveshje politike për këtë amnisti dhe nuk po përfitojnë ata që janë dënuar. Se duha që qytetarët ta kuptojnë. Unë jam pro dhe mendoj që është vonuar për shkak të luftës politike. Kanë muaj burg, por tër problemin unë e kam me ata që kanë fut duart në xhepat e njerëzve, sepse nëse vazhdojmë kështu, nuk bëhet ky vend kurrë. Duhet t'i pritet dora kujdo që guxon në kuptimin figurativ. Kujdo që guxon të cënoj para publike dhe për këtë, pastaj thon bën politikë adriatiku. Po më dhe politik do bëjmë, pse vetëm këta do bëjmë politik? Zonj, kush kapet me korrupsion nga zyrtarët e lartë këtij shteti, duhet të dënohet minimalisht 25 vite burg. Jo, ora tani. Po, je ministër, zonj. Po sa po folëm për zonj, politik, për shkallëzim, politik. Je ministër. Penale me një logjikë tjetër. Zonj, jo, jo. Ikë thoja Izraelit këtë që the tani. A do të ndërtosh? Ama, të lutem. Të lutem këtu. Ata e dënuan Hojmë si ne dënuan një burg. Je ministër i shëndetësisë. Dhe ke vjedh parat 5 miliard e dializës se njerëzve të këti vëndi që qahen çdo 2-3 dit duhet të vesh 25 vite në burg pik. Je ministër transportesh dhe ke vjedh lekët e urës që mungon në autostrada apo në rrugë dhe aty hum jetën një familjari dikujt. Duhet të dënohesh minimalisht 25 vite burg dhe pik. Kodin e procedurës penale që...